Dhe se i përket raporteve të Zotit Meta me Zotin Berisha, sigurisht që këto janë raporte të cilat nuk cënohen nga asgjë, dhe nuk mund të flas sot me nëse se çdo të ndodh më vonë. Unë di të them që e thash, do ta përforcoj edhe sot, që ne të Partisë së Lirisë jemi të gjithë pilot. Pra, jemi, e thash nga Kuçova sepse në Kuçovë është qyteti aviatore, por ne jemi pilot sa i përket faktit që jemi të shumë të qartë sa i përket linjës politike të cilën do mbajmë. Domethënë ne mbajmë përgjegjësi për veten tonë dhe vetëm kaq po t'ju them. Domethënë nuk mund të mbaj përgjegjësi se çdo ndodh nesër në raport me partinë tonë. Ne jemi të qartë për të paktën leadershipi aktual i Partisë së Lirisë, i cili as nuk flet gjumë, as nuk blihet, as nuk shitet.